Ministri i Mbrojtjes Pandeli Majko ka hapur zyrtarisht të premten fushatën elektorale në zonën 82, ku ai garon për Partinë Socialiste. Në një miting të organizuar në qendër të qytetit të Maliqit, Majko tha përpara simpatizantëve se ai ka vendosur sërish të kërkojë votën e këtij elektorati, sepse kjo zonë ka nevojë ende për të çuar deri në fund punët e nisura. Kam një përshëndetje njerëzore për të 11 kandidatët në zonën elektorale. Nuk kemi ardhur të bëjmë sherr e të ofendojmë. Duam të ndryshojmë Maliqin, duam të ndryshojmë faqen e gjithë zonës elektorale. Jam këtu për të dhënë shpresë, për t'ju thënë se gjërat do të ecin më mirë se çka nesër. Ministri Majko premtoi se do të bëjë më tepër për qytetin e Maliqit, në infrastrukturë, punësim dhe në arsimimin e të rinjve, duke marrë më tepër bursa studimi. Në këtë miting, Majko shoqëroi edhe nga kandidati tjetër për deputeti Partisë Socialiste në Korçë, ministri i pushtetit vendor Ben Blushi.